Sa herë që përmenden Rushi, Vera dhe Rakia, të gjithve na shkon mendja në Rahovec. Vjeshta është koha e vjeljes Rushit dhe në këtë kohë rahovecianët kanë fest. Tash e 15 vjetë në këtë qytet organizohet festivali i Rushit, Verës dhe Rakis Hard Fest, i cili këtë vit këti qyteti i soli mbi 30.000 vizitor. Kështu tha drejtori artistik i festivalit Agron Sokoli. Dëshmëria e festivalit ka qenë shumë e madhe, dhe më thënë, të i pas parasysh vizitat në Panajirin dhe vizita e koncerteve kalon mbi 32.000 njerëz. Po knarësia ma e madhe është që festivali kalon 3 ditë në këtë vend bukur edhe nuk ka asnjë ekses. Me 10 aktivitete u organizuan gjatë 3 ditve në Rahovec në kuadër të këti festivali. Festivali i vjeljes së Rushit tashmë është shëndruar në njën nga aktivitetet më të rëndësishme për qytetarët e kësaj komune. Hard Festi është tepër i rëndësishëm, për arsye se është festa e vjeljes së Rushit, përpunimit të Rushit, është festa e Rahovecit, jo vetëm e hyn as si vertar, si prodhues, mirë po është festë e gjithë qytetarëve të Rahovecit. Është kënaqësi marr këtu, sidomos për neve rahovecianë që jemi. Po ndjehemi shumë krenar se kemi edhe jashtë Kosovës, kemi edhe ka krejt Kosova këtu mysafirë dhe jemi tu i prit, jemi tu i kqyr sa më shumë, sa më mirë. E turistët të cilët këtë vit kanë ardhur në Rahovec nga vende të ndryshme të botës, thonë se janë duke bërë plane që të vinë edhe vitin tjetër. Një shok i yni na tregoi neve rreth këtij festivali, që mbahet në këtë qytet të bukur dhe në ambient të hapur. Rushin dhe Verën e provuam, dhe me thënë të drejtën, na pëlqeu shumë. Rakin nuk e kemi provuar ende, por do ta bëjmë pas pak. Përveç aktiviteteve që u organizuan gjatë ditës, mjaft atraktive ishin edhe koncertet e mbrëmjeve, ku kserade interpretuan Elita 5, Troja, si dhe 10 artist vendor e ndërkombëtar. Është kënaqësi, është diçka e papërshkrueshme, një kënaqësi e madhe kur e shef se ka edhe të rinj që ndoshta edhe s'kan qenë të lindur kur kanë qenë do hitet të grupit Elita 5, po ato i dinë dhe i këndojnë dhe për një artist nuk ka gjë më të mirë kur publiku ja dinë dhe ja këndon këngët. Rahovec ka një kulturë të rock muzikës, edhe është një publike sinqerë, më i me thonë, edhe na japë edhe neve emocionin me performu sa më mirë. Edicioni 15 i festivalit të vjeljes së Rushit Hard Fest këtë vit u mbajt më 2, 3 dhe 4 shtator në Rahovec.